Në ditën botërore të librit nuk kanë festuar vetëm të rriturit. Pjesë e një aktiviteti të mbajtur në bibliotekën e fëmijëve pranë mazoleumit të dëshmorëve u bën fëmijët e disa kopshteve publike të qytetit. Edhe pse fëmijët parashkollor i kanë nisur festimet e tyre që në datën 2 prill, aktiviteti është përmbyllur pikërisht sot, në ditën botërore të librit. Të vegjlit u bën pjesë e këtij aktiviteti duke sjellë përpara të ftuarve si edhe prindërve të tyre recitime të shumta, këngë valle. Elmira Kamberi, specialiste në bibliotekën e fëmijëve, tregon për mikrofonin ton se qëllimi i këtij aktiviteti konsiston edhe në njohjen e fëmijëve të vegjël me librin. Ky aktivitet është një ndër aktivitetet që u zhvilluan për javën e librit. Dita botërore e librit është me datën 2 prill. I kemi filluar që atë ditë dhe në vazhdimësi kemi shtrirë aktivitetet. Sot, me qënë se është dita ndërkombëtare e librit, jo vetëm për të fëmijë, bëmë një aktivitet për mbyllës. Bashkarisht me kopshin me Thasa, janë fëmijët dhe edukatorët që ndodhen këtu, prapa menduam që 22 prillin, ditën ndërkombëtare të tokës dhe të mjedisit, ta festojmë në ditën e librit. Ky aktivitet u finalizua me mbjelljen e disa pemëve nga ana e fëmijëve parashkollor, të ndihmuar nga mësueset e tyre në ambientet e mazoleumit të dëshmorëve.